Keq menaxhimi i situatës në burgun e Peqinit solli shkarkimin e drejtorit të këtij institucioni Bukurosh Malluta. Burime për Euronews Albania bëjnë me dije se lidhur me situatën, ministrja e drejtësisë Tilda Gjonaj lodhi me urgjencë gjatë paraditës ku polën drejtuese të burgjeve dhe shërbimit për kontrollin e brendshëm, ndërsa në studion e Ilvanau ajo u përgjigj mbi kërkesat e të burgosurve. Nuk mundet të lehtësojmë pozitën ligjore për të ulur dënimet dhe të ndryshojmë kodin penal për faktin se kërkojnë personat që janë brenda të dënuarit. Dhe nuk mundet as të tilirojmë parakohe nëse janë dënuar për vrasje. Kështu që çdo lloj shqetësimi ne e kemi parë, e kemi analizuar. Është një ekip i kryesuar nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve së bashku me ekipin e tij drejtues, të cilët po e monitorojnë nga afër të gjithë kërkesat dhe si po menaxhohet situata në institucione. Rreth 165 të dënuar kanë refuzuar të ushqehen pasi kërkojnë amnisti të përgjithshme, si dhe largimin e drejtorit të përgjithshëm të burgjeve Agim Ismaili. Por krahas Peqinit edhe në burgun e Reçit në Malsinë e Madhe, 100 të dënuar kanë hyrë në ditën e tretë të grevës së urisë. Ata kërkojnë heqjen e masave kufizuese anti-Covid për të lejuar më pas takimet me familjarët. Edhe 80 të burgosur në burgun e Shënkollit kanë refuzuar ushqimin për të njëjtat arsye, ndërsa policia dhe forcat operacionale të burgjeve po shikojnë mundësinë për kalim në gatishmëri pas situatës në tre institucionet penitenciare.